Përshëndetje të nderuar teleshikues. Për herë të dytë në intervistën e vore në TVM2 kemi ftuar zëvendësministrin e punëve të brendshme Agim Nukiu, por kësaj radhe për të biseduar për sulmet e paralajmëruara terroriste nga ISIS-i dhe për të gjitha rreziqet dhe dilemat që u shfaqen pas publikimit të këtij lajmi. Besoj se do të arrijmë të marrim përgjigjet e duhura pa dëmtuar procesin e filluar të MPP-s, gjithmonë duke ruajtur paqen dhe qetësinë në vend. Mirë se takohemi zotë Nukiu. Mirë se takohemi. A kemi ose jo rrezik serioz për sulme terroriste nga ISIS-i në vend ose bëhet fjalë për spin ose lajm i rrem? Do dua të them për opinionin e gjerë se Ministria e Brendshme në vazhdimsi ka dënuar të gjitha aktet ekstremiste, të gjitha aktet terroriste që kanë ndodhur në rajon dhe më gjerë, dhe ne në vazhdimsi kemi proklamuar konceptin se aktet me ekstremizëm të dhunshëm dhe me terrorizëm, ata janë akte kriminale me pasoja të rënda që cënojnë jetën, integritetin trupor dhe pasurin e qytetarve. Dhe në këtë drejtim, ne si Ministri e Mbrëmshme, gjithmonë kemi kultivuar konceptet dhe strategjitë që në mënyrë efikase të parandalohen në rast të parë, të identifikohen dhe edhe të reagohet për të gjitha veprimet e kriminalizuara e që në anën tjetër janë pjesë e kuadrit ligjor penal. Dhe në këtë drejtim, Ministria e Mbrëmshme në koordinim me qeverinë e vendit ka hartuar edhe strategjitë kombëtare për luftën kundër ekstremizmit të dhunshëm dhe terrorizmit, dhe aty janë përcaktuar edhe prioritetet strategjike, edhe pozicionet e vendit tonë në rrafshin regional, në rrafshin shtetëror dhe në rrafshin lokal, me qëllim që ne të kemi pasqyrën e qartë të vendit tonë, përkatësisht të shoqërisë tonë, me performansat, me karakteristikat në kontekst të çështjes që ju e bisedoni. Ne nuk mund të tani për tani të themi që sa është shkalla e rrezikut dhe kërcënimit, për arsye se pikrisht atë që përmenda paraprakisht, ne kemi një strategji kombëtare dhe kemi të definuar edhe pozicionin e vendit tonë në rrafshin regional, në rrafshin shtetëror dhe në rrafshin lokal. Në qoftë se marrim për bazë pozicionin e vendit tonë në rrafshin regional, do dua të them që Maqedonia ka pas një pozitë delikate gjeopolitike dhe gjeostrategjike. Veprimet e fundit politike dhe diplomatike në drejtim të implementimit përkatësisht arritjes së marrëveshjes së Prespës, po edhe veprimet të tjera të cilat kanë të bëjnë me antarësimin e vendit në NATO, tani më ka përforcuar pozicionin dhe orientimin e vendit tonë në aspektin gjeopolitik dhe gjeostrategjik, dhe kjo është një favor për vendin tonë në karshi kërcënimeve që ju përmendi. Në qëse marim për bazë rrafshin shtetëror, tani më qeveria e Republikës së Maqedonisë është orientuar, po edhe ne si Ministri e Mbrëmshme, që të respektojmë parimin e ndarjes së pushteteve, duke ditur sakt se kush janë kompetencat lëndore të gjitha institucioneve të pushtetit ekzekutiv dhe në raport me organet e pushtetit gjithësor, me qëllim që edhe të respektojmë organet e tjera, edhe të ndërveprojmë me institucionet tjera të sistemit, me qëllim që në fund të kemi rezultate dhe gjykime meritore për të gjitha çështjet që janë pjesë edhe kodit penal të vendit tonë. Ai parandaloi MPB me vërtet sulme terroriste në vend? Ministria e Mbrëmshme ka kapacitete për të bërë edhe identifikimin edhe të target të personave, të grupeve të cilët mund të kishin kultivuar ekstremizëm të dhunshëm ose që të kalojnë në një fazë më ekstreme në veprime të kriminalizuara, dhe sigurisht që ne këtë aktivitet e shtrim duke bashkëpunuar edhe me institucionet tjera të sistemit të shtetit dhe duke i ndërvepruar aktivitetet tona edhe me institucionet e Bashkimit Evropian dhe më gjërë. Dhe në këtë drejtim ne jemi shumë të interesuar dhe popunojmë çdo ditë, shërbimet popunojnë çdo ditë në identifikimin, përkatësisht në parandalimin e veprimeve me natyra që ju i përmendni. A keni të dhëna më të hollësishme për skenaret eventuale që janë përgatitur në vendin tonë? Njëherë do dua të theksoj që Ministria e Mbrëmshme po kultivon dy koncepte karshi fenomenit përkatësisht kësaj dukurie që është me përmasa regionale. Koncepti i parë është policimi në komunitet.
Dhe koncepti i dytë është tejkalimi i këtij koncepti dhe ardhja e një koncepti tjetër që ne tani po e vëmë në funksion, është policimi i mbështetur në informata. Policimi në komunitet dhe policimi i mbështetur në informata, ata nuk e përjashtojnë njëra tjetrën si koncepte, por përkundrazi bashkëveprojnë dhe janë tautologji me qëllim që ne të kemi efikasitet dhe të kemi rezultate në këtë luftë që e ka thuajse i tërë regionit dhe më gjërë. Policimi në komunitet në kupton që ne të shtrim dhe të kryojmë partneritet me shoqërinë, me komunitetin shoqëror, me grupët e interesit, me qëllim që edhe të përmirësojmë percepcionin se policia është për të siguruar jetën e qytetarëve, integritetin fizik të tyre, pasurinë e tyre, dhe të mund ata edhe të njëkohësisht të ndihmojnë në implementimin e konceptit tjetër, konceptit e policimit në informata, që të shkëmbejmë informacione, informatat që vinë nga njerëzit, të cilët mund të keni njohuri për personat, të cilët mund të jenë pjesë e veprimeve ekstremiste, ose që mund të planifikojnë edhe veprime të kriminalizore. Këtë aksion është bazuar në këto informacione, në bashkëpunim me këto dy? Kjo është një koncept që ne po e ndërtojmë dhe po e kultivojmë, megjithatë nuk është koncepti vetëm. Sepse ne jemi të interesuar që në një rënan të lufton të gjitha dukurit negative, por duke respektuar dhe të drejtat e njeriu dhe qytetarit. Ki koncept të ngritet, të kultivohet brenda kurnizës së shtetit ligjor. Kur flasim për shtetin ligjor, këtu nuk kuptojmë sundimin e drejtësisë, respektimin e lirive drejtave të njeriu dhe qytetarit, dinjitetin e qytetarit, lirinë e shprehjes, privatësinë e tij, jetën familjare. Këtu po ashtu ndërthurim edhe një rend juridik të qartë, jo kontradiktor, me qëllim që edhe gjyqësori më në fund të prononcohet dhe të japë aktgjykime meritore. Do dua të them për opinionin se Ministria e Brendshme gjithmonë respekton supremacionin e prokurorisë, përkatësisht të gjykatës në rastet e kësaj natyre. Ne vetëm mbledhim informata, ndjekim, parandalojmë atje ku mundemi dhe përgatisim lëndët, të cilat lëndë procedohen organet e pushtetit gjyqësor. Dhe çështje që kanë të bëjnë me motivet, çështje që kanë të bëjnë me figurën e veprës penale, ose me lidhjen kauzale midis veprimit të kundërligjshëm dhe të pasojës që mund të shkaktohet, ose që kërcnohet, ose format e përgjegjësisë, a është kryer me dashje, a është dashje direkte, a është dashje eventuale, apo është pakujdesi, a është pakujdesi e rëndë, e lehtë, eventuale, të tjera, këto janë çështje që gjyqësori do duhet të prononcohet, sepse vetëm ata kanë kapacitetin profesional që të mund të trajtojnë këto aspekte, edhe në rastet kur kemi, sidomos do duhet të theksoj, kur kemi prova indirekte, ne asesi nuk kemi kapacitet si ministri, sepse ne jemi më shumë organ me elementë administrative dhe nuk ka ministria kapacitet profesional për të trajtuar provat indirekte për një rrethan ose për një indikacion. Shërbimet e Ministrisë së Mbrojtshme kanë informacione, kanë bërë analizë të fakteve veç dhe analizë të fakteve si tërsi, dhe koncepti dhe skenari po ashtu është i evidentuar, ne nuk mund të ndajmë me opinionin në këtë segment. A mund të na zbuloni të cilat lokacione e keni kryer aksionin policor dhe në cilin vend janë përgatitur sulme terroriste? Ministria e Mbrojtshme pat edhe kumtesë zyrtare për aksionin e fundit, për veprimin e fundit. Ky veprim ka qenë i bazuar në informatat që kemi posëduar si shërbime dhe i kemi shkëmbyer edhe me institucionet partnere, me qëllim që atë që thash paraprakisht, edhe të luftohen dukurit negative, por edhe të ruhet dinjiteti i qytetarit, të respektohen lirit, të drejtat e njeriut, por edhe të gjitha premisat e shtetit juridik. Lokacionet nuk mund të zbulojë? Po nuk mund të ndaj asgjë në lidhje me këtë situatë. Ne jemi të interesuar që për të ruajtur edhe dinjitetin edhe kredibilitetin moral, personalitetin e personave të cilat janë të atakuar, derisa gjyqësori të jep fjalën e vet. Çfarë duhet të bëjnë qytetarët në këtë situatë, zotrinukiu? Unë ndaj bindjen që qytetarët e Maqedonisë janë njerëz të edukuar,
janë njërës të cilët kanë kulturën për të kuptuar sensin e situatës, kanë nivelin për të kuptuar rrethanat që pokalojmë, ata dhe duhet që të bashkëpunojnë me policinë, të shkëmbejnë informacione që ata posedojnë në lidhje me personat e caktuar ose veprimet e caktuara, të flaket friga nga etiketimet ose nga të përcaktimeve që kanë të bëjnë me profilet e njerëzve të caktuar, të ndjenë të lirshëm, policinë ta quajnë si partner dhe të i bashkërëndisim aktivitetet, të shkëmbejmë informacionet dhe normalisht edhe për rastet të tilla edhe të ndjekin udhëzimet që mund t'japim ne si ministri. Zotri Nuhiu, a mund na zbuloni një pjesë të masave operative teknike të cilat i ndërmorët në teren, sepse këto informacione sigurisht janë në interes të publikut për shkaqe sigurie? Kur kemi rastet të kësaj natyre, ne kemi veprime të karakterit administrativ dhe të karakterit operativ. Të karakterit administrativ janë shkëmbimi i shkresave që kanë të bëjnë me sigurimin e urdrave për të siguruar mjetet e provës, për të siguruar faktet. Këtu e kam fjallën në komunikimin që bëjmë organet e pushtetit gjithësor, po edhe mbrenda shërbimeve tjera në kuadrët të ministrisë dhe më gjërë, dhe kemi masas që janë standarde operative që kanë të bëjnë me profilin e personave deri tek të krijimi i produktit kriminalistik që të mund të dhe pastaj policia të veproj. Zotri Nuhiu, në nënkupton kjo se duhet shtuar mobilizimi i policisë në vend të cilët si pas jush mund të konsiderohen si cak i sulmeve terroriste? Unë thash edhe paraprakisht që ne kemi strategji dhe kjo strategji kombëtare është e orientuar për të parandaluar çdo veprim që është i kriminalizuar. Dhe në fazën e hershme ne edhe veprojmë. Po në këtë kuadër dua të them që mjetet që ne dhe instrumentet të cilat ne i përdorim janë standarde operative, janë shërbimet e policisë të cilat grumbullojnë informacione, indikacione, ata analizohen të shërbimet analitike dhe në fund të nxirret produkti kriminalistik dhe jepet shërbimeve tjera të policisë edhe për të vepruar. A mund na tregoni sa persona deri tani janë marrë në pyetje dhe a ka persona të privuar nga liria? Kjo çështje nuk është një çështje që ndodhen aty për aty. Kjo çështje ka ndodhur edhe paraprakisht në kontinuitet dhe ne ashtu siç paraqiten rrethanat, ashtu siç vlerësojmë se duhet të vepruar edhe veprojmë. Sa persona deri tani janë marrë në pyetje? Bëhet fjalë për 4 persona të cilët kanë qenë pjesë veprimit të fundit të policisë. Zotri Nuhiu, a mund na zbuloni me çka dhe si lidhen këta njerëz me organizatën terroriste ISIS? Ju thash edhe më parë që ne nuk duam që të cënojmë dinjitetin e asnjë personi, sepse qytetari ka kredibilitetin e vet dhe personalitetin e vet, dhe pa prononcim të organeve të pushtetit gjithësor, ne nuk duam që të prejudikojmë në lidhje me këtë çështje. Mos vallkin informacione se ndoshta këta njerëz kanë luftuar më herët në radhët e ISIS-it. Shërbimet të gjitha informacionet që kanë të bëjnë me personat në fjalë dhe me personat që kanë ndodhur paraprakisht, i kemi si informata të analizuara, janë pjesë e lëndës për të cilët presim epilog nga organet e pushtetit gjithësor. Çfarë materiale konfiskuan nga terreni dhe a i keni dorëzuar në prokurorinë themelore publike? Janë dërguar të gjitha materialet për të cilën shërbimet kanë hasur si rrethana, si fakte që mund të shërbejnë organeve të pushtetit gjithësor. Cili është interesi i ISIS-it për të sulmuar Maqedoninë? Unë, se çfarë është interesi dhe cili është motivi, u përpoqa që në fillim të intervistës për ta thonë. Duke prezentuar pozicionin e vendit tonë në rafshin regional, në rafshin shtetëror dhe edhe në rafshin lokal. Në rafshin lokal, sigurisht do pajtoni edhe ju dhe pjesa më e madhe opinionit, që Maqedonia karakterizohet si një shoqëri ku familjet karakterizohen si dominante, lidhjet farefisnore po ashtu, po edhe çështjet e një ndarje midis komuniteteve mbi baza etnike, fetare, ideologjike të tjera, që kanë një kahje të minimizimit. Këto paralajmërime për sulme terroriste, zotëri Nuhiu, a kanë lidhshmëri me parafrimin e vendit në NATO? Unë nuk mund të tani të jap një përgjigje konkrete,
Përgjigjen do duhet ta gjejmë në pozitën politike gjeostrategjike të vendit tonë dhe tani për tani nuk mund të ndaj këtë opinion. Çfarë masa tjera është për momentin po ndërmerr MPB në këtë drejtim? Ju thash që ne kemi strategji dhe kuadri ligjor institucional, masa standarde operative çojnë në drejtimin e kultivimit të prioriteteve të strategjisë kombëtare që ka Maqedonia në luftën kundër ekstremizmit të dhunshëm dhe terrorizmit, dhe në këtë drejtim ne në vazhdimësi kultivojmë edhe raportet përkatësish marrëdhëniet me komunitetin, me qëllim që edhe të parafrohemi, të zbutim pasqyrën se policia nuk është në vijim e qytetare, për kundrazi, policia është për të mbrojtur qytetarët dhe policia ka nevojë për bashkëpunim edhe nga qytetarët, edhe nga mediat, edhe nga shoqëria civile, sepse bashkarisht ne mund të edhe të jemi të suksesshëm nga çdo kërcënim, duke kultivuar më tutje politikën se aktet e ekstremizmit të dhunshëm ose të terrorizmit nuk duhet të ndërlidhen në mënyrë absolute as me përkatësi etnike, as me përkatësi fetare ose ideologjike. A ka MPB informata se sa nën shtetet të Maqedonisë kanë shkuar të luftojnë për ISIS-in dhe sa prej tyre janë kthyer? Sigurisht që ne kemi informata sa qytetarë të vendit tonë kanë shkuar në vendet e krizës, sa janë kthyer dhe sa gjenden akoma aty. Këtë numër po ashtu nuk do të mund edhe ta jap për opinionin e gjerë. Jo zyrtarisht në opinion doli informata se kemi pasur rreth 150 luftetarë nga Maqedonia në radhat e ISIS-it. A është e vërtet kjo gjë? Unë nuk mund të flas për numër, mund të them që ka shtetas të Maqedonisë të cilët kanë marrë pjesë në vendet e krizës dhe janë një pjesë e tyre edhe janë kthyer, një pjesë akoma nuk janë të kthyer në vend. Të paktën, zotri Nuhio, a keni informacione se ku bëhet rekrutimi i tyre në vend? Edhe për këtë aspekt nuk mund të ndaj asgjë më shumë me ju. Cili është mekanizmi më i mirë institucional për t'i parandaluar këta njerëz të mos shkojnë në zonat e luftës? Këto janë çështje që ndërlidhen me shumë faktor. Sigurisht që kërkohet edhe angazhim edhe institucioneve të tjera, po edhe faktorëve tjerë të jetës publike, përfshirë qytetarët, përfshirë ekspertët, mediat, shoqërinë civile, sepse njerëzit që cilët marrin veprime të kësaj natyre nuk kanë një profil të unifikuar. Ne nuk mund të themi se ja ky është profili i një terroristi, dhe ai profil të vlej për të gjithë. Profilet janë të ndryshme. Dhe rruga që çon deri te ndërmarrja e veprimeve të ekstremizmit të dhunshëm ose të terrorizmit nuk është një rrugë e prerë me thik dhe të themi ja kjo është trajektoria nga njerëzit edhe kalojnë në terrorist. Dhe këto profile dhe kjo rrugë për të çuar personin të ndërmarrë veprimet të ekstremizmit të dhunshëm ose të terrorizmit ndikohen nga motive dhe nga rrethana të ndryshme, qofshin ata të karakterit ekonomik, politik, ideologjik, kulturor e të tjera. Dhe sigurisht që këtu rol të rëndësishëm kanë edhe bashkësitë fetare dhe ne kemi konsiderata edhe për rolin konstruktiv që kanë strukturat e bashkësive fetare këtu në Maqedoni, po ashtu kemi vlerësimet e larta edhe për shoqërinë civile, por edhe për mediat, të cilët janë korrektor i veprimeve që duhet të ndërmiren për të siguruar një mirëqenje, për të pasur një siguri më gjithë përfshirëse për shtetin dhe për qytetarët. A ka MPB kapacitet që vetë përballet me sulme eventuale terroriste në vend, ose a keni nevojë për ndihmë nga jashtë? Ministria e Mbrojtjes në lidhje me fenomenin që ju flisni, në rast të parë është orientuar për të krijuar kushte. Kushte në rast të parë të kuadrit normativ, të kuadrit të standardeve operative, dhe sigurisht që atë që përmend gjatë tërë intervistës ekzistimin e strategjisë kombëtare, dhe kjo ka të bëjë me të gjitha prioritetet aty që janë të inkorporuar në këtë strategji. Dhe Ministria e Mbrojtjes ka kapacitete për të përcjellë të gjitha veprimet që mund të çojnë në ekstremizëm të dhunshëm dhe në terrorizëm. Sigurisht që ky fenomen nuk mund të luftohet vetëm, qoftë në fazën e shkëmbimit të informacioneve, qoftë edhe në fazën e reagimit kundër personave të cilët mund edhe të krijojnë pasoja të kësaj natyre. Sa punonjës të profesionalizuar numëron njësia për antiterrorizëm pranë MPB-s? Në kuadër të Ministrisë së Mbrojtshme kemi në shërbimet e specializuara, aty kemi edhe njerëz profesional, të cilët kanë kredibilitet profesional
dhe çdo ditë në mënyrë të suksesshme dhe i kryejnë detyrat nga akti për sistematizim të vendeve të punës dhe ne jemi tani për tani të kënaqur edhe me rezultatet edhe me bashkëpunimin që kanë arritur të krijojnë edhe në vend po edhe në rajon të mëgjër. Zotëri Nuhiu, faleminderit që ishit pjesë e intervistës së javore në TVM2. Të nderuar teleshikues, faleminderit që na ndoqët, bashkë miru pafshim javën e ardhshme.